Mësuese Meleqe Hasa, që prej vitit 1993 jep mësim në shkollën 9-vjeçare Shamil Guranjaku, duke nxjerr breza të tërë nxënësish, me një eksperiencë mbi 38-vjeçare në arsim duke pritur gjithnjë fëmijët e klasës së parë. Zonja Hasa rrëfen emocionet e kësaj pune të bukur dhe fisnike, pasi është mësuese e parë që i hap dyert e jetës vogëlushve. Kam 38 vjet punë, kam nxjerr shumë breza dhe kam pas fatin të punoj me prindër të mrekullueshëm, rrjedhimisht dhe fëmijët janë të mrekullueshëm. Kam pas një koordinim të punës me prindrit, një bashkëpunim, nxënësit shumë të edukuar dhe brezat sa vinë dhe bëhen si zoq. Ja sot kur më erdhën në mëngjes, me të vërtetë u ndjeva shumë emocionuar, më dukun shumë të vegjël, megjithëse është viti i fundit i klasës së parë. Mendoj që këta do të më kënaqin dhe unë do të jap maksimumin. Ky do të jetë viti i fundit i saj që do të jap mësim dhe edhe për një moment e mbysin emocionet. Por mësuese Meleqe ka mese të krenohet, pasi me qindra e mira në zonën sot janë bërë dikushin e jetë, në saj të dijeve që ajo i dha në hapat e parë të tyre.